Faleminderit, faleminderit. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur në Albano Show, siç do të premte, un jam Albano dhe ky show. Si gjithmonë kemi përgatitur shumë surpriza për ju sot. Kot them se e di që nuk na surprizon më asgjë. Na i kanë parë sy të gjitha dikur kur plaset parlamenti që bëj sherr, na duket sikur ishte një gjë e madhe, o bobo, ra qeveria, o bobo do bëhet nami, kurse tani zgjia më normale në botë, nuk na bën më përshtypje. Nuk na bën më përshtypje që njerëzit të cilët i kemi votuar vet, që supozohet të jenë elita e shoqërisë, zihen me grushta në institucionin më të lartë të shtetit. Dhe lathat në përlagje kanë filluar i zgjidhin sherrët me dialog. Takohen, pajtohen, diskutojnë ndaj territoreve. Ta jo grush direkt. Turp t'ju vi. Turp t'ju vi. Dëgjo sigurisht, turp t'ju vi. Turp t'ju vi, të dashur parlamentar. Turp t'ju vi, ku keni turp? Kishit turp ju? Nejse. Kaç më lejohet të them televizion. Menjëherë kalojmë në lajmet e sotme, lajmet. Lajmi i parë që kemi për sonde është nga ushqimi. I gjithë sherri dyavor që ka plasur me këtë punën e Berishës, nuk është as konflikt juridik, as konflikt politik, as konflikt personal. Është i gjithë konflikt gastronomik. Si sot populli, ka një shprehje shumë të bukur, thjesht i janë hapur petët byrekut, dhe tani kush e kush të bëj sa më shumë zhurm, se po i hoqën petën Berishës që është peta kryesore, këtyre të tjerëve i dalin petët shumë. Por ama, ne që papem petët, këta po përpiqen kush e kush të bëj më shumë zhurmë, pse gjithë secili. Dhe zhurma është orkestruar. Është orkestruar tamam, është orkestruar në kuptimin e parë të fjalës, nuk e ka metaforike. Madje ka një përplasje të frikshme tingujsh, pasi janë dy orkestra analistësh dhe gjithologësh që luajnë qëllimisht në akorde të ndryshme. Herë për t'ia kaluar në decibel, në volum njëri tjetrit, herë thjesht për t'i mbytur e për t'i prishur tingullin e orkestrës rivale. Orkestra e parë, quhet Orkestra Rama Pro. Violinë e parë, më i rëndësishmi nga gjithë, Carlo Bolino. Bateri, Baton Agiu. Kitar bas, Sokol Bala. Kitar mbështetëse dytësore, Lenz Vangeli. Dhe me playback, që thot gjithmonë një njëjtën gjë, Mentor Nazarko. Orkestra e dytë quhet Sala Pro. Jo Rama Pro, Sala, kemi Rama Pro dhe Sala Pro. Sala Pro përbëhet nga violinë e parë, kryesori. E di që tha do i përballoj vetë betejat Berisha se kisha të ftuar herën e kaluar, por fatkeqësisht, ne famë fatmirësisht. Violinë e parë është Çim Peka. Në bateri Armand Shkullaku, kitar bas Fari Balliu, kitar mbështetëse Bled Koka, shoku im. Dhe me playback Genz Burimi, që thotë gjithmonë një gjëra. Okej, kaq. Lajmi tjetër vjen nga bota e absurdit. Dhe bota e absurdit është shumë e thellë, ka shumë dimensione. Lulzim Basha, më falë një sekundë. E dini ju kush është Lulzim Basha? E kam si gjerisht. E dini ju kush është Lulzim Basha? Ti që jenë në shpishë, shikon. A e di ti kush është Lulzim Basha? Të gjithë e dini kush është. Lulzim Basha, në kulmin e debatit të Berishës, nxori një foto në Facebook, me gruan, duke dal nga shfaqja me titull Mbreti po vdes të Eugene Ioneskos. Dhe prim ky që ngre shumë pyetje. Pyetja kryesore është: ç'ne Luli zgjuar derisa mbaron një shfaqje në teatër, se shfaqja mbaron 9:30. Luli flet në 7, më ka thënë Rama në intervistë, di shumë mirë. S'ka rëndsi. Kalojmë në lajme nga Rendi. Ka përfunduar më në fund, se na sosi shpirti, operacioni Tempulli. Sosi Tempulli. Tani, u kuptua dhe përse ky emër. Me zi i kapën shpërndarësit një nga një si shnërtojt një tembul, këshu, tulle më tulle më tulle më tulle. Drejtori i policis, Muhamet Rumbullaku, është shprehur se falë policis nuk ka ndodhur asnjë ngjarje kriminale ndaj turistëve. Kurse ne shqiptarët, çkeni më që vëni pip, nuk thash gjë, kësha vari lesh nuk ka për pip. Të kemi turistat mi, se ne shqiptarët le të vdesim. Gjithashtu, Muhamet Rumbullaku ka bërë thirrje që Shqipërinë ta kthejmë në kampionet të turizmit deri në vitin 2030. I dashur zoti Muhamet Rumbullaku, ti je polic vëlla. Ç'lidhje keni me turizmin? Pastaj ku e di ti që do jeni në pushtet deri në vitin 2030? Dje ishte vërtet e jashtëzakonshme. Pardje, më falni. Ditën e mërkurë, Taulant Balla bashkë me Muhamet Rumbullakun kishin mbledhur nga 40 polic të dalluar kështu,
ishin ullur sakarike, kishin zgjedhur një vend jashtëzakonshëm pikniku dhe i nxorën në 8 mëngjesit në diell dhe i lëshuan kur perëndoi dielli. Ata po djersinin dhe po rinin kështu. Kur u kthej kamera, u bëni me shing. Dhe premtoi Taulant Balla që policëve do japim 300 shtëpi në vitin 2024. Kam një pyetje. Dakord. Nuk ka bazë kundër që policët të marrin 300 policë të marrin nga një shtëpi. Këta të tërmeteve që vdiqen dhe uran shtëpit me gjithë mend, këta kur do i marrin? Edhe një, nuk ka mazi kundra, jepini 500.000 shtëpi policave, nuk kam problem. E para, ku do i gjeni? Dhe dyta, pse ti marrin këta parat, mos ti marrin këta tërmeteve si, pse si o jepni këtyre, këtyre o marrin Erdogani akoma shtëpit. Fucking Erdogani o marrin shtëpit, njerëzve që janë prish nga tërmetet. Dhe dilni ju, nga hiqi, do jepi 300 shtëpi policave. Ku i gjetët njerëz, jam kurioz. 300 shtëpi janë shumë lek. Dhe thoni në vitin 2030 do bëhemi kampiona për turizëm. Ça, më fal, zoti Edi Rama, zoti kryeminist, e ke ndarë mendjen që do rish deri vitin 2030? Më fal, dalë se nuk po bëjmë me unë, s'po bëjmë këto vokacionet retorikale që përdorin i, këta analistat që përmendan në për studio. Po më fal, i vetmi njeri në botë që kam dëgjuar unë që bën plane deri për 2030-ën, ka qenë princi i Arabisë Saudite, Bin Salmani. Dhe ai është absolutist totalitar. Njeri që bën plane për 10 vjet mbrapa. Si mund të bësh plane ti do jesh kampion turizmi vitin 2030? E di që do fitosh, e ke ndarë mendjen. Na thuaj tonë, nëse keni ndarë mendjen, mos dalim kot votojmë. Rini shtëpi kur datë e votimit mos votoni fare, ka ndarë mendjen, në 2030 do fitoj Rama. Pastaj të shohim si do ndihet shpirtërisht. Ju po i them juve që ju kam qenë jemi tanët, ju kam Rama. Mos di, mos votoni kot fare. Vlla, mos voto fare. Në 2030 do fitoj prap ky, se do bëj kampion, do jetë prap Muhamet Rum, zoti Muhamet Rumbullaku. Ka ndruar 26 drejtora policie për 10 vjet. Shiko të zëj 2024 në punë, le kampion e turizmit në 2030-ën ti. Kishte disa gjëra shumë të bukura, te kjo se u irritova tash. Tregon disa filmime, ne në polici, pas kemi policë me pantalla të shkurtra, në bluza të bardha, me bicikleta, në plazh. Dhe ky thoshte ne duhet të jemi mirënjohës policave. Jo, nuk duhet të jemi mirënjohës, nuk duhet të kishin marrë rrogën këta policat me bicikleta. Se i vënë një çun një gocë me bicikletë, anës detit, e janë polica, i qeras zë lokali, thotë shefi, hajde pi diçka, ata sprishin lek, bëjnë qefi, janë dhe një quni gosë me bicikletë. Tuk, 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 tuk. Qa bëjnë, se kuptoj? Qa? Dhe që mi njoca që bëjnë gjire me bicikletë? Nuk e kuptoj. Mi njoës, jemi gjdo polici që punon. Se në fund të ditës marin 500.000 lek, 600.000 lek të vjetra sa marin, dhe rezikojnë jetën për të punë. Supozuhet të në mbrojnë jetën. Po këto deklarata që bënë janë të tmeshme, absolutisht të tmeshme dhe të pafranueshme. Ju pëlqej, nuk ju pëlqej, nuk plas fare. Nuk mund t'i japi ministri brendshëm 300 shtëpi policave. Jo. Dhe nuk mund të thotë drejtori i përgjithshëm i policisë që do jemi në pushtet deri 2030-ën dhe do jemi kampion të turizmit. Jo, nuk ka fare kutëri. Këta që të largohen ose të japin dorë heqjen, duhet vetëm ti xhirosh në studio në zyra ku punojmë duke bërë seks. Vetëm ma shuizë sedra. Më falni se zgjata më shumë se ç'duhet. Më shumë se ç'duhet e zgjata. Por u irritova pak. Tani ju kërkoj ndjes, duhet se zbën disa minuta t'ja kushtojmë atyre që bëjnë të mundur këtë emision, dhe rikëthemi prapë në studio. Publicitet. Jemi rikëthyrë në studio. Eftuara e parë që kam përsonte është një nga femrat më simpatike, jo vetëm nga pamja, po dhe nga elokuenca, nga formimi, dhe nga mënyra e moderimit në të gjitha ekranet e Shqipërisë. Me një duart trokitje të jashtëzakonshme, Brunilda Lae! Don't show up. Bruna, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se të gjej, Albano, kënaqësi. Zakonisht, kur, këdo që ftojnë në premisione, hynë direkt në temë dhe s'u intereson fare i ftuari. Mua më intereson shumë i ftuari, kështu që para se të fillojmë të pyetjet, do të pyes si e. Po mirë, faleminderit. Mirë. Me shëndet mirë nga shtëpia, mirë. Mirë, të puna mirë. Mirë, mirë. Ti si ke qenë mirë? Po pyes sinqerisht. Mirë. Kjo është diçka që ne japim në përgjithësi, mirë. Po pse mirë, më thuaj të vërtetën, nëse ka diçka keq mund të ndihmojmë. Është kthyer në një standard, është e sjellshme të pyesësh si e.
Unë nuk po të pyes për misjelli, po të pyes sinqerisht, si mik. Jam mirë, Albano, jam mirë. Ok, në rregull. Ke ndonjë problem? Do të ndonjë lek, ndonjë gjëksh. Jo, faleminderit, do ma zgjidhësh ti? Nëse të tregoj diçka? Absolutisht jo. Ok, atëherë jam mirë. Në qoftë se kam në dorë mund ta zgjidh, po s'besoj se kam gjëra shumë në dorë. Bruna. Më kanë thënë që goca jote, gocës tënde, i ke ndruar 10 kopshte ose më shumë, nga që nuk e zë gjumin në drek. Që vërtet ka bërë, na elaboro pak, si shka punë kështë? Jo, nuk i kam ndruar 10 kopshte, i kam ndruar vetëm 2 kopshte, por kam par, po... Se thonë 10 të maskarinjë? Po, sepse kam shkuar në më tepër se sa 10 kopshte. Për të par, për të vendosur, të cili do të shkonte goca ime. Dhe gocë nuk e zë gjumin në drek? Jo, nuk e zë gjumin në drek, nuk fle në drek, edhe unë doja që ajo në kohën që fëmijët e tjerë nuk flen, ajo nuk fle. Atëherë le të vizatoj të bëj diçka, por të mos e vën me dhunë në gjumë në drek. Se e vini me dhunë në gjumë në drek? Po, një formë presioni është ajo, një formë dhune është në qoftë se fëmija nuk do të flej dhe detyrojnë që të flej. E kuptoj. Kështu e mendoj unë, nuk është e thënë që ta mendojnë edhe në natë e tjera kështu. Jo, jo, çdo prind shqetësohet për fëmijën e ti. E unë shqetësohem për timen. Çdo fëmijë shqetësohet për prindin e ti. Bën mirë të shqetësohet për mamin. Kur të rritet, të shqetësohet ajo në cilin azil të çoj, që mos të vënë me dhunë në gjumë në drek. Po kush të ka thënë ty që mund të druash? Kush të ka thënë ty se nuk kam filluar ta kërkoj që tani azilin tim? Jo, mund të përkujdeset goca, ta shikoj replay këtë intervistën. Po ekzistoi YouTube-i. Kur të bëhet goca jote për të qendrën në azil, ta shikoj se si e përkujdesur ti dhe ajo të marrë të njëjtat masa. Thotë, ju lutem, e kam sjellur mamin te ky azili, mami nuk do të flinë drek, do të vizatoj. Të njëjtën gjë që ka bërë mami për mua, po e bëj edhe unë për mamin. Po, por nevojat janë të ndryshme, Albano, në faza të ndryshme të jetës. Prej vitesh merresh me lifestyle dhe me kënaqësinë e gjërave të vogla. Mund të na sqarosh kush janë këto gjërat e vogla për ty? Po këto gjërat e vogla janë koha që merr në mëngjes kur zgjohesh për veten tënde, një hapësirë që e gjen gjatë ditës, një bisedë me një mikesh, një çaj i pirë në një servis të mirë, një gatim i bërë me shumë dashuri dhe përkushtim. Këto janë ato gjërat e vogla, do të vijoj. Këto janë kënaqësitë e vogla të jetës. Po, ose të jetosh çastin, të jetosh momentin. Pra, nëse unë kënaqem nga kjo intervistë dhe kaloj një kohë të bukur, kjo është ndër kënaqësitë e vogla të ditës, të jetës. E kuptoj. Brunilda e ke emrin gjatë. Tash është bashkim emrash? Jo, nuk është bashkim emrash. Sepse po të ishte bashkim emrash, do ishte shumë e çuditshme. Se bie të kemi emrat e dy grave, Bruna dhe Ilda. Jo, unë kam emrin Brunilda dhe sa mirë që e kam Brunilda, sepse alternativa tjetër e emrit do të ishte shpëtime. Sepse ditën që kam lindur unë, ka bërë operacion zemre halla, dhe atëherë ishte shumë e rrallë që të shpëtoje nga operacionet të komplikuara të vështira të zemrës, dhe me qënë se halla shpëtoj, nga familja e babajt me nduan që unë duhet a kisha emrin shpëtime, timja. E shpëtove ti halën? Po kështu thuaj që kur vjen fëmija, vjen me mbarësi, që të mos i hym të gjitha detajeve, dhe djali vogël i halës, kishte një shoqe me emrin Brunilda, dhe ai më ka vendosur emrin. Dhe unë e dua shumë tonin. Ty sot shkurt do të thërrisnin timja. Time, e thash pra timja. Dhe unë do të prezantoja me i duat rokitje të fotë, lutem timja. Po. Ndërkohë që ti si e timja, e tëndja. Unë jam flotësisht timja. Po do ishte shumë gabim nga ana gramatikore. Po do ishte. Në Instagram, Bruna, duke sigur... Sigur e në drejtu se shoqate gratë shu. Pse? Po duke unë jam shumë aktive me këto me mbrojtjen e grave gjërën. Me mbrojtjen e grave? Jo me mbrojtjen me këtu këtë gjumë me... Më shumë duke sigur kemi bërë një komunitet mamash. Edhe ndajmë ato eksperienca tona. Po, si unë dukem si kryetarja? Ti duke si kryetarja. Po mirë, së shkesh kjo, shumë mirë. Të përshybim, gëllën muat pak të. Falem derit. Ti si do ndjeshe, po t'ishe, si do ndjeshe, po t'ishe vërtet kryetare e një, shoqate grash? Kjo shoqata jonë, nëse i quajmë shtu, nuk ka kryetare. Kjo shoqata e mamave. Kjo shoqata, kjo komuniteti i mamave, nuk ka kryetare dhe nuk ka nevojë. Planoni baballarë aty, apo vetë mama? Kryesisht vetë mama. Ndaluen baballarët, e? Nuk janë ndaluar, po nuk janë përfshirë. Janë përfshirë. E di pse ndoshta nga që temat që trajtohen janë ku të blejmë panolinat më të mira dhe këtë drejt. Ti lash pudra që zbukur shumë. E kuptoj. Dgjoj Bruna. Unë po e bëj si pyetje. Po
bëj një herë se ndoshta merr përgjigje. Ke qenë në Vision Plus? Kam qenë. Pastaj mendova se mund të bëje më mirë dhe lëvize. Po. Dhe u ktheve prapë në Vision. Po. Siç bëra dhe unë. Po. U ktheve nga që Visioni ishte më i miri apo thjesht nga që ngele pa punë? Së pari nuk kam ngelur pa punë asnjëherë gjatë jetës time. Asnjëherë. Kam lënë një projekt për një projekt tjetër. Projektin e fundit që kisha në një televizion tjetër, e kam lënë, sepse nuk më jepte atë kënaqësinë. Aty vërtet që më dukej vetja si kryetaria e shoqatës së mamave, ose edhe grave që gatuajnë, dhe vendosa të tërhiqem. Për herë të parë kam gjetur veten pa një projekt. Dhe bashkë me autoria e programit Living Room, që është Matilda Terpollari, propozoi që të riktheheshim sërish dhe të bënim Living, që unë mendoj se ka qenë projekti më i mirë që unë kam bërë ndonjëherë, dhe kjo ishte arsyeja. E kuptoj. Që u riktheva. Dhe mendoj se Living bëhet më mirë në logon e Vision Plus. Pa. Pa. Edhe unë ashtu mendoj. Të lumt. Tani, te ky emisioni juaj Living Room, ju jepni këshilla ose tregoni se çfarë është e bukur. Thoni, kjo gjëja është e bukur, kjo gjëja s'është. Jo. Kush mendoni se jeni ju që na tregoni ju se kush është e bukur dhe kush nuk është? Çfarë e dini vetë? Ne kemi ekspert. Keni ekspert. Kemi ekspert, me të cilët konsultohemi, që i kemi bashkëpunëtor. Ne tregojmë çfarë është e bukur, por nuk tregojmë se çfarë është më pak e bukur ose e pa bukur ose jo e bukur. Okej, okay, tregoni gjëra që janë të bukura. Mua një gjë që ti mendon që është e bukur mund të më duket tmerrsisht e shëmtuar. Tash si ta zgjidhim këtë punë? Këtë punë do e zgjidhim që ti do marrësh atë që ty të pëlqen, që ty të jep kënaqësi. Po ti më influencon pa dashje. Po unë atë detyrë kam të influencoj. Të më influencosh në një gjë që nuk më pëlqen? Po unë nuk them që duhet patjetër. Kjo është si fake news, është kështu si. Jo, unë nuk them që duhet patjetër kjo gjë. Unë them që kjo gjë është e bukur për këtë arsye. Ti e zgjedh ose nuk e zgjedh? E kuptoj. Okej, okay, me që merr vesh nga të bukura dhe nga gjëra këtu. Çfarë do ndryshojë te kjo studio ime? Çfarë mendon që mungon ose që duhet më tepër, se çfarë kemi me shumicë? Me shumicë? Kujdes, me shumicë keni humorin. Skenograf. Me shumicë keni humorin. Okej. Okay. Edhe bisedat e këndshme. Ndërsa çfarë do të shtoja? Ndoshta sepse rëndësinë ja jepni të ftuarve, edhe e ka kjo tavolina këtu, nuk ka nevojë të ketë elemente të tjera dhe nuk ka. Po është pak bosh, të them të drejtë. Është pak bosh. Po. Për shijen time, për shijen time. Për shijen time. Po, okay. Do e mbushim me ca vazo me lule, do vendosim ca servis çaj modern. Po, nesër do të keni disa propozime. Një kontuk afrikan, nga këto gjëra të shumë të thoni ju kështu nga këto. Po, me dragon japonez. Me dragon japonez dhe me një, ku dëgjoj? Me çizme meksikane. Me çizme meksikane dhe me një krokodil që këndon. Po. Hm? Jo. Do ja tregosh vajzës tënde këtë pasionin që ke për fashionin dhe për lifestyle-in dhe për gjëra kështu. Unë mendoj se ka disa gjëra të cilat nuk trashëgohen. Unë ofroj një model që nëse vajzës time i pëlqen natyrshëm do të zgjedh, nëse nuk i pëlqen do të zgjedh rrugën e saj në jetë, pavarësisht influencës time. E kuptoj. Ka nga këto netët që sa vjeç është vajza, më fal? Në dhjetor i bën 4. Bën 4. Ka nga këto netët që qanë shumë edhe të bezdise dhe të ngri nervat edhe pendohesh që e ke bërë. Jo i pendohesh që e ke bërë, po dëgjoj, Albano, aq shumë sa e kam kërkuar unë që të vinte. Të vjen të hedhësh nga dritare. Ka arsye që ose rrethana apo situatë që të më bëj të pendohem, mund të them faleminderit dhe atë me zot. Më fal, mbas e thash gabim, pendoj që. Jo, problem. Po që të thua ndonjëherë që po që më lodh. Mund të kishte dalë më mirë se kaq. Tani çfarë të them? Më ka ngjarë në natyrë mua më shumë, por në pamje ka ngjarë nga bashkëshorti i më shumë, nga njerëzit e tij, domethënë si motra e tij e madhe ngjan më tepër. Të jem e sinqert, kombinimi më i mirë do kishte qenë kështu, të ngjante nga mua dhe në karakter të ngjante nga ai. Te ti e grinda vetja në shtëpi domethënë. Unë jam. Janë zgjedhur burrit? Sa mundë. Ai sa mundë, bën maksimumin. Dhe kus bën azi shkreti, ti bën maksimumin tënd. Po, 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 po. I thua, ku ishe ora 6? Mbas ditë, thot ai. Po. 5 e gjysmë mbaroi punën. E po, kemi një fëmijë të dy që duhet në orën 6 jemi në shtëpi. Por ndonjëherë ndodh që lodhem aq shumë dhe viti i parë ka qenë shumë i lodhshëm. Albano ka qenë shumë sfidues me gocën, viti i parë dhe viti i dytë.
Unë bëja edhe një emision në mëngjesi dhe më ndodhte shpesh të shkoja pa gjumë në punë, edhe ishte shumë e lodhshme, ishte shumë e lodhshme. Fal, nga njësit e vjetër, sa e vështirë është jesh nën? Mendoj që është puna më e vështirë. Mendon që është puna më e vështirë në botë, jesh nën? Puna më e vështirë është, dhe është shumë e vështirë. Do ndroje për 3 muaj të qenit nën dhe këto lukse që ke living room dhe këto, më thënë, rritit, vëm një tjetër nën, të ndroj me një minator. Nga Bulqiza, rinë mi njerëti, 4.000 metra në nëndhe, grëmot 2 metra në ditë, dhe lëma të burin në mbaj vajzën tënde. Gjim në minator. Je dakord, ta provosh njerë kështë puna me vështirë? Ose këta që zhyten 8.000 metra në oqean dhe saldojnë këto tubat e gazit. Dhe provosh njerë? Jo. Ose këta peshkatarë nuk do provoj asë. 8 muaj në det, në Arktik, për të kapur peshk ton, që ta është ti pizza me ton, dhe ti tregosh në emision, pastaj. Po. Dhe ndrosh njërë të vijaj të rinë nën, 8 muaj. Jo, do rinë nën vetë. Të qënit nën, është, nuk e di do me në si e quani, është puna 10 nga 10 e vështirë, është përmendimin tim si mashku, nuk e di se kam provu. Është një pun që mund të bësh me bijama nga shpia. Po, e disa e lukë me është. Dhe qdo që bet me bijama nuk klasifikohet si pun, përmendimin tim, ndoshta t'ingëlloj si maskilist. Nuk e di. Tingëllove shumë keq me këtë. Tingëllova keq? Tingëllove, komuniteti im i mamave do të sulmoj për këtë që ke thënë. Kaq. Nuk pyet mali nga vetëtimat. E kuptova. Si a bën ndonjëherë në emision, kur ke ndonjë të ftuar që nuk e ke qef? Po. Thjesht ta kanë sjell autor, e sjell Matilda për shkakun, thotë të kemi këtë, ti se ke qef. Si a bën? Po ja, si po veproj me ty tani? Unë kam qef, të kam ftuar me qef. Si jam unë i ftuar, jo, ti je ftuar ai, nëse... Qesh? Se ti s'ke qef ti ashtu sot, kërë në zorë. Jo, nuk e kuptove, apo po bën se... Jo, se kuptove me gjithë mund. E kupton ti, ka gjithë se kupton ti. Jetë ti prezentusa në emisionin tënë. E kuptove. Dhe të vjen dikush që ti nuk e ke qef. Dhe je detyruar të bizetosh me të, ti bësh pyetje. Po, e ja bëjtë gjitha këto. Shtire, që je mirë në të shtirur. Po, jam, po. Okej, me siguri këshu bënde me gocën kur të ngri nerva, ti thuash, jo. Ti mamit, keqen mamit. Edhe bëjnë do njëherë. Dhe se se e nga këto mamat që rajnë fëmijët, apo jo? Jo, nuk jam, por ndodhë në njëherë që, po, edhe që është... E. E. Jo. Asnjëherë? Jo. Zërin e kam ngritur, por jo. E kam ngritur zërin, ka që është maksimumi. Qa do thuash, po the gjithë tjetër vete në burgë, në maqë këtë do thuash. Këmë nduar në njerë të kalosh nga lifestyle-i në politikë? Unë? Po. Ua. Në emisione. E më tipë se qketi? Jo, se ka menduar asë njëherë. Ja mendoj njerë? Po ja, po e mendoj, po, nuk mendoj se e bujdojtë. Se? Po, sepse nuk jam ka që informuar për aktualitetin, duhet kesh një tjetër loj grinte, force, nervi, që mua më mungonë. Se duhet edhe ta pranoj njeri ju veten, apo jo? Jo. Unë mendoj që po. Njeri ju duhet ta sfidoj veten gjithmonë dhe të kërkoj sfidat e reja. Po, jam dakord. Unë mendoj që ti ke rënë një stagnacion me këto filxanat e qajt, me këto qizmet... Meksikane. Dhe dragojnë të japonez. Dhe dragojnë të japonez dhe ke rënë rehat. Mendoj që po ta sfidosh veten, mund të bësh një tip... Ku di gjumë? Kush? Një tip thevziu me flok, ku di gjumë? Po, interesante. Përse shkohet të fevziu? E më këtë e politika, ku t'i gjo? E, dakord. Se shkohet të fevziu? Ta mendoj. Mendoj. Do ta mendoj edhe të them të hënën. Tani, ti shquhesh për stilin tënd të ëmbël, të butë dhe gentil të moderimit. A ka mundësi... Që? Që të më fjalit që do të them unë, të më thuash me atë stilin tënd të butë. Do përpishëm, interesante që në këtë. Në regullë, që e mi të këmë këtu të dy? Po pa tjetër. Atere. Po, apo si? Jo këshu, veç e veç. Veç e veç, ta se duhet ishim bashkë, paket. Albano, je një shpifësirë që nuk e ke shokun. Albano, je një shpifësirë që nuk e ke shokun. Më vjen të të futë thojë në sy, ta heqë syrin, ta bëj supë dhe të ja ushqej këtyre që ndë në rrugë. Më vjen që të të futë thojë në gryk. Në sy. Më vjen që të të fusë. Më vjen që të të fusë. Thonjt në sy. Të nëzirë syrin. Të të nëzirë syrin. Dhe t'ja ushqej qenëve të rrugës. Dhe t'ja ushqej qenëve të rrugës. Ti je moderatori një shpifu që existon.
ti e moderatori më i shpifur që ekziston. Dhe po ti ishte për mua do ta kisha mbyllur më një herë emisionin tënd. Dhe po ti ishte për mua do ta kishim mbyllur më një herë këtë emision. Me gjithë mendë ka bëse kështu këtë. E po përsëris ato që po thua ti. Se u ngatrove lojën. Vazhdo përsëris ishte mua. Ah, me gjithë, ah, po e prishat. Po e prisha tani, humba. Po pse e humbe? Ndjes, ja e kapim përsëri. Se ka dhe duble, apo jo? E kapim përsëri? E kapim përsëri? Jo, kjo është një duble, nga trova e lojnë, da që humbe. O, nga trova emisionin. Po të që fituar, po të që fituar, kemi një iPhone 5 meta. Po të që më thua, e përsërisim dhe një herë? Jo. E po, atërë, takzoja i që do të afitoj. Ishte Brunhilda Laje. Si më? Brunhilda Laje. Po. E cila është një gotë shumë e mirë, një prezentatore shumë e mirë dhe një nuk e shumë e mirë e një, kemi kaq vite që jemi dhe gjithmonë kam pasur respekt jashtë zakonshme. Ju lutem me një dorë trokitje të jashtë zakonshme, ta përcjellim. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Si absolutisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Me që Bruna u largua, t'ju dedikojmë disa minuta atyre që bëjnë të mundur këtë emision. Publicitet. Përshëndetje nga Undora e Albanos. Këtë herë jam në Muzeun e Shkencave të Natyrës, Sabiha Kasimati, e cila është themeluar në vitin 1948. Kaj se nuk dua të lodh kokën me shifra, por në këtë muze ka shumë eksponant nga bota e gjallë, nga kafshët, të cilat janë kapur në Shqipëri. Dhe për këtë do të na ndihmojë një djalë i cili merr vesh në këto punët e muzeut, Ervis Loçe. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Çfarë kafshësh keni këtu? Tere, muzeu, qysh me hapjen e ti në vitin 1948, ka ardhur duke u pasuruar me lojet të cilat nuk kanë qenë në muze, apo lojet të cilat me kalimin e kohës dëmtojnë. Në 48 dhe në shtapur, në 49 kemi një individin e parë të vendosur në muze, që është një korp, në vitin 1949. Individ? Dhe vetë muzeu sot përmban në rreth 3200 loje, nga Shqipëria, por jo vetëm kaq. Pasi një pjesë e individëve, eksponantëve që janë në muzeun ton, janë edhe të dhuruar nga donacione të ndryshme, ku më kryesori ka qenë ai kishën jezuite të Shkodrës, ku me mbylljen e objekteve të kultit gjatë sistemit komunist, i gjithë ky koleksion u atashua muzeut të shkencave të natyrës. Sa nga këto kafsh kanë origjinë greke? Greke. Mund të themi që një pjesë e këtyre gjallësave që neve kemi ka edhe Greqia patjetër, sepse shumë shpend apo shumë gjitar janë migratore dhe migrojnë nga një vend në tjetrin. Po kanë pasaportizim shqiptar? Po në njërë neve ju vendosim edhe të tillë gjë. Pasi çdo eksponant që neve kemi kanë një etiket. Këto etiket. Etiketa ose të përshkrime që ju keni, sa të vërteta janë dhe si më bëni ju mua që unë të besoj që këto janë të vërteta këto përshkrime? Puna është që ne nuk jemi për të mbushur mendjen e publikut. Më falë. Nuk ka problem. Ne pasi i vendosim, detyra jonë është që ti marim këto gjallësa të dëmtuara dhe t'i japim jetë në përmjet ekspozimit në muze. Dhe mandej është diçka që varet të gjithkur që t'a ludoj në gjëndë që sa po the. Pse lakurishi i natës quhet lakurish natë? Dhe fundja i lakurishrit e ditën? Po, kjo është pyetje drejtë. Lakurishi i natës përbëjnë... Dhe një, më falë, e keni vënë që gjithë kafshët janë lakurish? Jo, gjitha. Dhe vetë lakurishi nuk është lakurish. Po pse quhet lakurish natë? Gjitha gjellesat janë të... ose të pupluara, ose të pushuara me qime, dhe nuk janë asnjëherë lakurish. Kurse lakurishi e ka marrë emrin lakurish, sepse kratë të tyre janë membrana lëkurore dhe cilat nuk janë të pushuara, pasi lakurishit janë gjitarë, nuk janë shpend. Dhe duke ditur që kratë e tyre janë jo të pushuar, jo të mbuluar me qime, atëre populli i quan lakurish. I quan populli? Populli. Nuk ka një argument shkencor? Ska një të tillë. Pasi trupi tyre është komplet i veshur
me qime, me gëzof. Keni viruse këtu? Pa tjetër që po. Dhe... Okay. Keni vërtet? Atere, vektori, parapsi mëj math i viruseve, i gjithave vesh kësaj, jemi ne njerëzit. Por gjallesat tona të cilat i kemi në muze janë të disinfektuara, disinfektojnë disa herë në vit, qoftë për mirëmbajtjen e tyre, qoftë edhe për pjesën e parazitëve që mund të shfaqin për vizitorët. Okay. Për gjithë. I të merë pak dy maska, se jam... E ke realisht të po, dhe kam, po, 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 kam. Jo. A keni frikë se ju ikin kafshët natën? Po, në një farë mënyre, në procesin që neve ju bëjmë gjallesave që kemi, eksponantëve që kemi, në një farë mënyre i kemi të lidhur në muzeun tonë dhe janë thjesht për ekspozim. Nuk kemi... Kemi disa breshka, faktikisht, në ambientin e jashëm që vinë rreth rrotull perimetrit. Po ajo balena, ke frikë se t'ikën? Balena, jemi munduar shumë për balena, jemi munduar. Komuniteti i biologëve dhe i shkencëtarëve të asaj kohe është munduar shumë që ti lëri të lira balenat që t'ikin, por ka qenë pa mundur, pasi ka qenë një familje, po e quaj familje. Po këtë pëse se lata, po ju duke interesante? Kjo ishe interesante dhe në base do mëndon balenën e kemi dhe imajin e muzeut. Ka qenë një familje për 8 balenash që kanë humbur orientimin dhe janë futur në detin Mezde dhe mandej kanë arritur në Adriatik, kanë ndjekur anije tonat peshkimit dhe mandej kanë ngecur në cektirat e portit të Durrësit. Dhe kjo që neve kemi në muzeut të ekspozuar është individi më i vogël i këtyre grupë për 8 balenash. Ju përveç se jeni... Laborant, jeni dhe vrasës, se keni vrarë kafshë. Ne nuk marim gjallesat të shëndetshme. Ne marim gjallesat, gjitha gjallesat që janë këtu, janë gjallesat cilat kanë qenë të dëmtuarë në një farë mënyre në natyrë, apo gjallesat të ngordura. Dhe ne nuk i vrasim, ne u japim jetë. Dhe ju i merni nga ndje dhe i silni këtu dhe unë tani me zi po marë frymë. Por... Se ka viruse këtu. Mundet të hapin dhe aje të kondicionuar edhe t'i largonë. Ta marrën t'i ndërmisë. Oke. A jeni ju një Noe? Në një farë mënyre. Po. Ervis, shumë faleminderit. Të lutem. Ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Ikim se vdiqa. Thank you.
Tema kryesore për sot është përmbytjet. Që bota përmbytet her pas here është një ngjarje që e dëgjojmë të ketë ndodhur që në kohën e Noës ose të Nuhut, që të jemi korrekt me të gjitha besimet fetare. Bile, kur zhytesh në mendim dhe në meditim, mbas është më mirë që të përmbytemi, sepse ndryshojnë realitetet, ka variacion. Por në Shqipëri, si do ta nisim një temë pa bër në Shqipëri. Ardhja e nëndorit përkon me nisjen e rreshjeve të dëndura në vendin tonë. Këtë nuk e them si dije që e ka mund dhe vetëm mund dhe po e ndaj me ju. Këtë ka 365 vite që e thot vit për vit Niko Peleshi apo ministrat si motra të ti. Ministrat si vëllezër të ti bje në këtë rast. Nuk e kuptoj përse çdo vjesht të bekuar, ministri i mbrojtjes kthehet të prezantojë smoti nga ky muaj e tutje. Nisja e lutjeve përkon edhe me mbledhjen e rripave të policisë, forcave të armatosura, shtabit e emergjencave civile, pushtetit vendor dhe në fund, se të fundit janë ndoshta nga rëndësia, banorët e zonave që përmbyten. Dhe përmbyten me një periodicitet të përpikt. Por, ardhja e rreshjeve të dëndura përkon edhe me ritualin e përvitshëm të hapjes së portave të hidrocentraleve dhe vërshimin për qejf të shiut të ujrave që marim mbar mijëra hektar tokë, qindra shpi, qindra kokë bagëti dhe çfarë të dali për para. Uji që shpërthen, do me thënë nga hidrocentrale dhe nga shiu, merë çdo gjë për para, përveç qeverisë, pa ndërstimet e përjeqme. Sajrë shtrijem, andra e parë që shohësht, që të përplasi të plasi një përmbytje madhe në parlament dhe ti marri të gjithë dhe pastaj në çdo ku kanë sedite partive kështu. Ti fshi komplet si klasë politike. Ti zhduk. Dhe të fillojmë nga fillimi. Mbas e bëjmë më mirë kësaj radhe. Vetëm qeveritarët nuk i prek asnjë fenomen natyror. Pati prishet shtëpia në politikanë gjatë tërmetit. Ratë tërmet, u prish gjysma e Shqipërisë. Morët vesh në i politikanë që u qa pak së vaja. Jo, s'ka. Nejse, qeverin shkurt nuk e prek asnjë fenomen natyror. Përmbytjet në Shqipëri i kemi pasur si peshqes që në vitet 1850. Buna dhe drini dilin nga shtrati dhe si pas dëshmive dhe pak shkrimeve që kanë ngelur, përmbysnin Shkodrën, veçanërisht Baçalëkun, Tabakanen dhe deri tek rrugët e pazarit të Shkodrës. Më pas ka patur përmbytje në vitet 1937, 1952 dhe përmbytjet e viteve 1962 dhe 63 që konsiderohen më të mëdha të shekullit të 20. Për të vijuar deri në vitin 2010. Stop, këtu në 2010 në ndaloj pak, sepse nga ky vit, nga viti 2010, dhe deri më sot, përmbytemi nga dy herë në vit, vit për vit. Jemi mirë, jemi lartë me përmbytjet, kemi jetur shu, vetëm në ngjitje. Hajde dhe, po a falim atyre të viteve 1800, se aqë kusht e kishin, qa do bënin? Dy kazma, dy lopata, plus që turq ishin, na kishin pushtuar, dhe sëse ju hande shumë përmbyteshim apo jo. Po këta të 2010 e mbrapa që kanë traktor, eskavator, çdo gjë, çna pengon? Çna pengon neve që kemi teknologji? Nuk e kuptoj. Çna pengon ne që kemi satelit? Kemi satelit, mor satelit. Me qëra fjallat e satelitit. Ko që i morëm këta? Morëm 2, morëm e ja 30 të tjerë, 25 sa morëm. Këta që te pruan, pse nuk i vidi si barikada aty që të mbrojnë qytetarët nga ujë, kur të vërshoj ujë? Se që do vërshoj dijet, është fakt që do vërshoj. Që do vërshoj ujë, është fakt. Si pas statistikave, Shqipëria është një ndër vendet me rjetin më të dëndur hidrografik të Europës. Logaritjet e bëra thonë se nga sasia e ujit për frym, vendi ynë vjen mbas Vistrës me 13.000 metër kub uj për frym, për banor. Për frym do me thëmë për banor, jo sa erë marim frym. Për frym që e dur banor. Dhe jam i sigur që ja marim dhe Zvistrës, thjesht do kene dhe lega ta që të dalin të partë në listë, tje dhe Zvistra e shkete para për në një gjë. Fakti është se neve, çdo lumë që kemi, na mbyt, nga dojsh të kaloj, ku dojsh të buroj. Nisur nga kompleksi ujor i Shkodrës, me liqenin, lumin Buna dhe lumin Drin. Pastaj shtohen prurje që vinë nga malet e Greqisë, luginës e Drinos, lumit Vjosa, shkumbin një kërthis të vëndit që bën kërdin deri në Myzeqe. Po edhe pse vijojmë të mbajmë statistika dhe mesha lutjesh për më pak shi,
askush nuk po e çan kolektorin për ta bërë që të mos ndodhin më përmbytjet në realitet. Për më tepër që nuk kanë ngelur dhe shumë justifikime se nuk kanë kujtjajtin fajn. Berisha atëherë u justifikua me hënën blu, ndodhi hëna blu, thasë kam si bëj. Ta të tjeret po e shtrydin ngrojnë globale, ka ngrojnë globale, ka ngrojnë globale, bje shumë shi, nga gjithë bje fajnë ngrojnë globale, po hargjuhet si justifikim, nuk mban më ujë pilafi. Jo, metaforikisht, tekstualisht, ka shumë ujë, nga është bërë pilafi stup, pilafi do 2 ujë dhe 1 orizë. Ne kemi 7 miliarde 331 ujë dhe gjysë morizë. Është bërë, jo stup, por nuk e di që është bërë. Strukturat e shtetit nga ana tjetër janë goxha të përgatitura, madje kanë çizme, miell, dele, varka dhe rezerva ushqimesh me njan. Të paktën supozohet që ti ken. Mirë po, problemi vërtet është që niveli parandalues për përmbytjet është ende zero. Kurse përgjigja institucionale është akoma ngritja e supeve. Kur i pyesim, çfarë po bëni për të parandaluar këto, na thonë kështu. Po çfarë po bëni për të parandaluar? Do bëni një transhe, një kështu, një barikadë, një argjinatura, fesa mbrojtës, kanale kulluse, drenazhe. Ne japin, ne i pyesim këta na kërcejnë dallava. Çfarë do bëni? Dhe më shojnë supe, çfarë është e tmerrshme. Edhe pse Bashkimi Evropian, Banka Botërore dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara e kanë zgjidhur disi qesen për të urtësuar pak vjosën, për të qetësuar pak drinon, apo për t'i ulur nervat o sumit, problemet serioze mbeten akoma buna, drini dhe shkumbini, të cilët kanë fush të lirë të marin me vete çfarë të duan. Këta janë tre lumenjt më të lastuar, sigur janë djemë deputetësh. Mirë bitë deputetëve, do me thënë këta lumenjt janë të shrenuar. Po ne, more, si ka mundësi, ne që në vënd që ti frenojmë fenomenin e përmbytjeve, i dorëzojmë dhe madje dhe i ndihmojmë, e thonë vetë me gojën plot që portat e hidrocentralit të Vau të Des hapen kur arrijet kuota e planifikuar. Do me thënë, që ta kuptoni Shqip, e përmbysin me veçdije gjithë zonën e nën Shkodrës. Dhe kjo historika 13 vjetë që përsëritet, me të njëjtin intensitet. Dhe çfarë ndodh si pasojë kësaj, këta me që vetë kuota e planifikuar e Vau të Des, hapin dyert, fap, shisa mbyten. Shiko çfarë ndodh. Zhduken qindra banesa për mbyten. Qindra baktish duken. Ndërkohë që edhe dëmi është kufit e katastrofës për familjet që vuajnë dukurinë e përmbytjes. Madje banorët e zonës kanë filluar të ndajnë edhe veç edhe gjërat që përpiqen të shpëtojnë nga përmbytjet. Për shembull, njëri evakuon familjen bashkë me 4 dele dhe televizorin. Komshiu i tij shpëton frigoriferin. Dikush tjetër merr lavatriçen, merr njëri merr kompjuterin, tjetri merr gruan, po ta kem se s'më një rizal më shëmtuar. Duhet thënë që fryma komunitare rritet bashkë me sasinë e ujit që del dhe nga dritaret. Kjo është ta shohësh gotën gjysmë më plot, por statistikat e 3 viteve të fundit janë mjaftueshëm për ta derdhur gotën fare me gjithë tenxhere, me gjithë aneks. Afro 6000 hektar toku përmbytën në 2021-shin. Në ndorin e vitit të shkuar u përmbytën afro 4500 hektar tok në zonën e në Shkodrës dhe u evakuuan 318 banor. Ndërkohë që vetëm nga rreshtet e janarit të 2023-shit u përmbytën 1200 hektar tok bujqësore. Dhe sikur mos ta dish fare se sa është 1 hektar tok, këto shifra tingëllojnë të frikshme, duket që janë të frikshme. Mos të fillojmë të flasim pastaj për post përmbytjet. Toka kthehet në moçal dhe nuk është më kultivueshme. Mungesa e ushqimit për kafshët, mungesa e ujit të pishëm, peshqit që i gjenë në për bulevard, po që ne nuk i hamë, se jemi mësuar vetëm me peshk të egrë, të hamë peshk asfalti, nëse si jemi legena, nëse jemi liqe, të hamë peshk asfalti. Shumisa e njerëzve të prekur nga përmbytjet, e kanë të mërsisht modeste kërkesën da jetës. Shpi, bagëti, uj, bujësi, ushqim, kaqë. Por aqë kaqë, asë kaqë nuk e kanë. Madje rrezikojnë të mos kenë asnjërin prej tyre se u merr të gjitha uji. Fshatrat Ana e Malit, Bërdic, Gurizi, Bushati i famshëm, rrethinat e Velipojës, tashmë mund të përdoren vetëm për atraksione turistike si Venecia, se vetëm me varkë mund të lëvizësh, sidomos në këtë periudhë të vitit. Oboti, fshati Obot, qëndroi një muaj izoluar. Një muaj izoluar. E disa qef kam që kur Niko Peleshi fliste, Niko Peleshi që fliste që si po ndimonin banorët që ta merrnin, ta çonin aty në Obot,
të rinë një muaj me ata banorët aty, izoluar. Dhe të flisë se sa mirë për ndimon ushtria. E ditë që do me thënë një muaj izoluar, pa ujtë të pishën, pa silo indime, me shpresën që do vidi kushtë të marit, në mes të Shqipëris, në mes të fucking Evropës, një fshat, një muaj izoluar. Nuk kemi një tek helikopter që të vendet i merte banorët, tre e nga tre, ose dy e nga dy, ose një e nga një, të bënde helikopteri pesin rrugë, sa banorë ishin, dhe t'i silte në tokë, jo, i la një muaj atje. Banorë të shkretë sa juan varka dhe mjetet të ndryshme për televizor. Dal nga dal, do kthehen në fshatra në New York, që mund të vizitojnë vetëm me gujë turistike për pulumbar. Se kjo është dhe ideja e qeverisë, të bemi një shat për turizm në Evropë. Po, këtu janë gjëra të gabuara. Nejse. Pak vite më parë, dëm shpërblimi për çdo familje të përmbytur ishte 66.000 lekë të reja. Pra, 660.000 lekë të vjetra. Sa një telefon. Dëm shpërblimi për gjithë dëmin që pasuan nga përmbytja ishte 660.000 lekë të vjetra. Pra, një familje që i zerohet çdo gjë, i përmbytet shtëpia, i ngord bagëtia, i prishen gjërat që kanë mbjellë në tokë, dhe nuk mbjellë më dorë, nuk ka ujë të pishë çdo gjë. I dihet sigurisht se çdo orë ndi shtëpiake, supozohet që me 660.000 lekë nga qeveria e bujare, urdhro. Ju prish të gjëjuve, të shkatrua jeta. 660.000 lekë vjetra. Filloi jeta nga fillimi. Na, çfarë do prish? Të gjitha? Do të ke 660.000 lekë, çfarë do të çoj? Ku do i harxhosh më? Ku do i harxhosh të gjithëm? Ku do i harxhosh më gjithë lekë? I bie, të jetojnë vetëm një muaj të ringritur dhe pastaj të shojnë sytë nga qielli prapë të shkretët. Banorve është dhe diçka tjetër, ju ka zënë dëm shpërblimi se s'po jo japi në kohë. Po, se ka qenë 2010 në ndodhë kjo, dhe japi një dëm shpërblim, 2 vite vonojnë, vitin e 4 dhe japi, ju ka zënë dëm shpërblimi. Ata vica që do menin, jam bërë maturantë tashi, jam bërë lopë, po plakën bëngorës nga pleqeria. Ta do i dikshin marë, do i marin në ngormura. I kemi masat ende të nivelit të parë, me kazma, lopata dhe mbase ndoshta në një varkë druri. Hapni mor mavrimo, mor të mbarua, mor humbameno, hapni mor ca kanale të veçandam, shpërndajni pak intensitetin e ujtë. Enver Hoxha, që është e keqja më e madhe që i ka ndodhur këtij kombi, i vajti mendja, unë jam nga Saranda, më dëgjoni mua. Është një lumë që përmbyste sa fusha aty rreth e qarkë, në zonë e Sarandës dhe Delvinës, Bistrica. Dhe Enver Hoxha, tha, si do bëjmë këtë se përmbytet vit për vit? Edhe inxhinierët atyre, i kishin i në gët të vërteta, nuk i kanë falso. Ju vajti mendja është thjesht. Tha, nësh Bistrica kështu po. Hapim një kanal tjetër, që ndajmë Bistricën në mes. Hapa këtë kanalin tjetër. E morën Bistricën, e devijuan te ky kanali, zjeruan rrjedhën atë kanalin origjinal Bistricës dhe tash sikur të bjerri 9 miliardë 855 mijë shi ditë shi në vit, Bistrica nuk përmbytet më. Se ka dy kanale të thella nga 20 metra. Nuk e bëni dot kaq gjë. Me këta lumenjt përmbyten vit për vit. Po umbasin gjithë të gjallë qytetarët vit për vit, po merohen, po torturohen. Po i shkatrohen shtëpit, po i digjen orendit dhe ju jepni 660.000 lekë. Në 2023-in, në vitin që ne ishim Maldivet e Evropës, pse si mbajtë turistët e 2 muaj, ti mbani turë në Shqipëri dhe ti çoni tani çdo për Zoti madh inshallah nuk përmbytet. Me shpirt amin o Zot më dëgjoj, se po flas emër gjithë kombit. Ju nxi jeta atyre njerëzve që jetojnë aty. Përmbyten vit për vit. Në qoftë se nuk dini si bën këto punë, Evropa ka një sistem paralajmërues ndaj katastrofave natyrore. Dhe shërbimi me menaxhimit të emergjencave të Kopernikut dërgoi herën e fundit që kishte rreshje në Hollandë, Gjermani dhe Belgjik, më shumë se 25 paralajmërime për disa rajone të veçanta pranë pellgjeve të lumit Rajn dhe Maas, lidhur me disa përmbytje të mundshme. Do t'i që morën masa këta? Do t'i që paska masa që merë të vërteta. Masa që mund t'i bide ne. Morën masa, forcuan arginaturat, ma t'i vendosën dhe thas, dhe që ditërish do t'i nuk u përmbyta zje, përbaluan përmbytjen. Po thas të atyre nuk soptohen, nuk qajen, si merë lumi, se nuk janë thas kot, thas kështu jashtë shteti. Do shta jemi ne pa fat në rastisin gjithmonë thasët të shpuar. Ne nuk kemi nevoj për Kopernikun të në lajmëroj. Ne kemi Nikon. Që doam Kopernikon kur kemi Nikon. Ja, zë sikur ka dalë të thotë që do ketë rreshje. Ne e dim do ketë përmbytje, kështu që në vend që të ngrem komitete, shtabe, borde, gishta dhe satelit, hajde ngrem një, jo unë, ju që jeni votuar dhe merrni lek për të drejtuar vendin.
Ndërtoni një strategji të dedikuar të tipit një herë mirë, që mos të flasim prap vitin tjetër për të njëjtin problem. Ose thoni që nuk e bëni dot në fund fundit, dhe ishni dorva, ishni dor. Kontraktoni një kompani të huaj që ti ta bëj këtë punë. Në qoftë se nuk keni ekspert, dinë ata si t'japin zgjidhje. Ose më pyesni mua. Ja, u thash unë. Mua, pyesni mua. Po, mua, pse çka kam unë? Jo se di unë përgjigjen. Po me që të pak të unë pyes dhe po e shtroj si problem, se juve s'po ju ruhet fare. Ka 13 vjet që ndodh. Dhe shumë interesante. Kur i ndodhi Berishës, ta shishi Berisha, shishi Berisha, Berisha. Ka 10 vjet që po i ndodh juve. Ka 10 vjet që po i ndodh juve. Me që jetojmë në kohën e inteligjencës artificiale, përse të mos e shfrytëzojmë? Ja, të pyesim ekspertin ChatGPT. Ja, këto janë veprimet specifike dhe detajet që qeveria mund të ndërmarë për të zvogëluar përmbytjet vjetore në Shqipëri. A, mbrojtje me mure rrethues. Investoni në ndërtimin dhe mirëmbajtjen e mbrojtjes nga përmbytjet, si rrethuesit dhe muret e përmbytjeve në brezat e prekshëm lumor dhe bregdetar. B, infrastruktura e përmirësuar e drenazhit. Përmirësoni dhe zgjeroni sistemin e drenazhit të ujërave të shiut për të larguar shpejt ujit të tepërt. Rivendosni pyjet në bazën e ujërave për të vepruar si sfungjer natyral, duke absorbuar ujin e tepërt gjatë shiut të rënd. Infrastruktura rezistente ndaj klimës. Projektoni dhe ndërtoni infrastrukturë që llogarit për parashikimet e klimës së ardhshme, duke përfshirë ngritjen e ndërtesave, përdorimin e materialeve të rezistueshme ndaj përmbytjeve dhe përmirësimin e infrastrukturës kritike si urat dhe rrugët. Ça doni më? Çohuni tashi. Ja u dha përgjigje ChatGPT-a. Çohuni dhe futuni punës. Tani do i dedikojmë prap disa minuta atyre që të bëjnë të mundur këtë emision dhe rikthehemi prapë në studio. Publicitet. Jemi rikthyer në studio për gjithë familjarët që po na ndjekin. Po e kam e ndjej për detyrë të them ti largoni fëmijët në ekranin sepse tani do ftojmë disa njerëz të tmerrshëm. Ja zakonisht të tmerrshëm. Dhe ndoshta vendosni vetë çfarë do bëni. Ju lutem mirëprisni, po deshet me dorëkitje, po deshet jo se janë njerëz të tmerrshëm. Grupin kombëtar shqiptar të Taekwondo. Me dorëkitje të jashtëzakonshme. Taekwondo. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si jeni? Mirë falendit. Po pse i legjisë atë këmbë? Se i në nejna sportist, nuk e kemi problem. Po pse s'nje ti në këmbë që jemi madhi, të ulem fëmijë të ulovën. Me zinatës. Nejse. Mirë mbrëma, shumë faleminderit që keni ardhur në studio. Tani, ti bëjt sa pyetje profesorit në fillim, pasaj du bëjt sa pyetje juve. Shumë të rëndësishme. Si ndodhi që u bëre mjeshtër Taekwondo je në jetë? Qa, si kur derdi vokacioni, thirja, nga lartë? Apo ke pe nga këto filmat me Van Damme-in, 92-in, dhe pse mos bëjmë dhe unë këshu? Po, pa tjetër. Unë shikoja shumë filma, kur ishe i vogël, shikoja shumë filma. Kur ishe i vogël, ti kanë qenë këto filmat Sulo, Sulo dhe Binde nga Muri. Si kise Van Damme, jo. Prurit e pak. Unë jam Dibran, dhe në Dibër kapte stacionet e Maqedonisë, MTV-1, MTV-2-shi. Edhe ato jepnin vazhdimisht në orën 8 darkës, 8 e gjys, jepnin vazhdimisht këto filmat me karate. Sa vjeç ke qenë ti atyre? Po i bie 12, 12, 13 vjeç. 12, 13, shikoj këto kanale e Maqedonisë. Okej, okay, po të pyes çfarë shikojmë pas filmeve me Van Damme-in, se ha. Ka pasa orë të vonë. Bën akoma filma me karate kështu me Taekwondo apo vetëm ky Niko ka ngjitur ai, Steven Seagal si gaj? Bëjnë, por jo shumë, saq ma merr mendje se më parë bënin më shumë. Bënin më shumë. Po, ishit më në modë atëre. Tani po. Andjeni të dal nga moda tash? Jo, nuk gota, jemi të dal. Vogël këtu. Ja, ti çip mikrofonin të flasi. Ti këtu. Merr pak mikrofonin, fol me gjaxhin. Bra. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si e ke emrin ti? Unë kam Gjoeda. Gjoeda. Po. Okej, okay, Gjoeda. Andjesh e dal nga moda ti?
Po. Sa vjeç je? Po, po. Jo, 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 jo. Sa vjeç je? 6. Dhe ndjehesh tani në modë? Jo. Jemi në modë. Atë keqë. Je pesh mikrofonin. Atë. Si e kemi ti? Gledis. Gledis? Po ti ndjehesh dal nga moda apo je modern ti, kështu si jo. I ke për flokët si Peaky Blinder. Okej, kush është më i fortë nga këta? Shikoj një herë Gledis. Jo, më po të pyes ty që je profesori, se ti i ke vlerësuar. Kush është më i fortë? Aha. E rre do ta gocat çunin? Goca çunin rre, po. E rre? Arsyeja është sepse është më e vjetër në palestër dhe ka shumë vite. Të ka dhënë më shumë lek, domethënë do i bën çefin ti. Çunin. Ka vite që paguan kursin. Po jo, se do t'i shohim në teren. E lema tash, po ka më shumë vjet, i ka bjej ka dhënë më shumë lek, ti i bën çefin tash. Ka kështu, më fal, ndodhin kështu korrupsione në dojo? Vjen dikush po na mjet na 30.000 euro mje për biznes di direkt. Jo, më se ata e morën edhe kështu me pak lek. E marrin edhe me 5000 euro, kanë më për 30.000. Nuk vlen, se rrëbizi blihet edhe në pazar, po nuk vlen. Jo, ta ketë certifikuar nga ty. Po se bëre është certifikuar nga Federata Botërore e Taekwondos. Besoj duhet ndihesh shumë krenar me veten që ke 180 fëmijë që mund të rinin lagjeve rëndom ti çrin fëmijët ose ku dëgjojnë të lodhin me iPad ose me PlayStation dhe ti merr i afër një sporti dhe jep një edukatë, e dim të gjithë që disiplina sportive të jep një edukatë më ndryshe në jetë. Besoj duhet ndihesh shumë krenar për këtë fakt. Po, ndihem shumë krenar, por edhe ajo ikja se këto telefonat na kanë prish shumë punë në këtë kohën e fundit, edhe sikur 2 orë të vinë shërbimet të hiqen nga ato telefonat, nga rrjetet sociale, është një fitore shumë e madhe për prindrit sidomos. Kurse për neve një fitore shumë e madhe sepse po, ushtojnë sportin edhe jemi merr edhe një lek. Më të po edhe kjo. Se të bëjmë çik shakatash. Po, pa tjetër. Okej. Okay. Ke pasur në njërë student që dhe mbas janë shkëputur nga ty e kanë vazhduar taekwondon si sport në jetë? Kam pasur sportist shumë mirë, se është, ka qenë absolut. Po, pse se përmend me emër? Edhe Orges Kana. Okej. Okay. Pa tjetër. Ha ikë në Amerikë, kam pasur Ronald Domin që është në Gjermani, edhe me radhë, në gjithë shtetet i kam shpërndarë. Sportist më të mirë, pra i kam jashtë, nuk i kam këtu në Shqipëri. E kuptoj. Kjo është gjoja më e keqe që... Me disa të mesh me shkoj që senë sytë këtyre që këtu? Më të mirë t'i kam jashtë, më kanë dirë këta kotët këtu? Po, më të mirë, i njohin këto se në palesët tonë janë me... Janë shumë të mirë janë e këta, t'u marrë shtë keqe. Janë me fotografit më dhaja, këshu në për palesë, këshu që... A, i keni këshu si idhuj në... Si idhuj, po. Janë, si më të mirë që keni pasur në njerë. Okay, në regull, dakor. Edhe këtu në do vje radhë që t'i kemi idhuj dhe këta. Tani, do bëj një pyetje sinqerisht. Mendon që me taekwondo vetëm mund ti personalisht, po them si profesor, që ke dhe 4 dan. E më poshtë do të një luftëtar më maje, se më maje është sporti luftarak më në modë, tashi, që është bërë mi famshë në botë. Ja ka kaluar dhe boksit. Për shumë, po të zihesh ti me Khabib Nurmagomedov, tek e tek. Mendon që e re do të Khabib? Gjo, taekwondo do të thotë, tae do të thotë këmbë e zhveshur, pra gjujtje me këmbë. Do, kuon, do të thotë grusht, gjujtje me grusht të zhveshur, kurse do të thotë mendje. Po. Ne në taekwondo kemi shumë mendje në punë. Kështu që kur kem mendje në punë është je më mirë, okay, e kuptoj. E kuptoj. Domethënë ti pretendon që re Khabibin. Dgjoj, kur bëja ndeshje unë dikur që isha se tani jam veteran, kur bëja ndeshje, oj fitoja, oj sakatoja. Më fal. Ti jep ja pakat i çunit, merri pjeshil. Ti shikon më ma? Po. E di kush është Khabibi? Po. E mendon që profesori re do të Khabibin? Të vërtetën mos gënje. S'besoj nga s'ta. Dhe ke shumë vetë besim. Ato, kur bëni këto ekzibicionet, me këto plakat, me këto drasa që thyeni, janë të vërtet ato, po i bëni që i gati vetë ato plakat? Jo, të vërtet e janë. Me gjithme, nuk i bëni pak shëtë e marangozi gati, holoni, i bëni një vizë aty që kur i bjeri thyet direkt? Do gjo, unë të thëm atë përvojnë time, unë të në Shqipëri, se në Greqi i merin nga qme. Unë shkoj aty tek ai ustaj që ka ato drasat të mëdhaja, këto skeleve. E thëm këto drasën e skeles, ma prend 3 copa. Edhe ma bëjt 20 që. Edhe e prete, merë edhe lekte drasës, edhe lekte e prerës, edhe kështu. Këto jenë drasat tona. Nuk i kemi as falso, as buk peshku, as karton gjes, as një gjafare. Pra jenë drasa reale. I din këto gjithë. Janë të vërteta drasat? Po. Ska në si vizë që janë gati në mes? Si vizë. Sa drasa mund të thyesh ti bashkë, kështu? Bashkë, 4. Nuk lejohet që ti thyje. Si lejohet që ti thyje? Jo, vetëm profesori i thyjnë drasat bashkë. Këta vetëm nga njëri mund të thyjnë? Po, në vetëm nga një. Se këto du të ushten teknikën, du të bëjnë teknikën. Kurse kur ta rrinë në
Jo në gradën time, në stilin tim. Atëherë do t'i bëjnë bashk edhe marrin përgjegjësinë e vet, pastaj për komën për gjitha. Tani do bëjmë ca nga ato kampionate çu. Ti vëmë të zgjeni çik, çikojmë çfarë do bëjnë. Lori Glan dhe Deni. Hajde, ju që keni një rip të zi dhe ti, me rip të kuqti, zgjen tur. Mund të them se këto të dy janë fëmijët e mi. Të janë tutur me gjithmen? Me gjithmen, po. Me gjithmen janë fëmijët e tu? Po. E këtë gocës tënde e këtë rip të zi tje? Po goca ime ka që 2 vjeç, që është palestër. Pra ne ka rip të zi kjo dave ka... Kajap! Qaje! Ajo teknika me kundërshtar të imagjinuar. E kuptoj. Edhe këto zbatohen edhe në ndeshje ose në teren. E kuptoj, e kuptoj. Dgjoj. Goca që nga gigantë dhe paska rrip të zi. Hajde ne këtu të gjithë. Hajde, hajde. Hajde, hajde këtu. Hajde gjithë. Hajde dalim fotografitë kamera këtu. Hajde. Është mendoj unë. Ku çubë kjo? Çubë kjo kampiona ime. Hajde me xhaxhin. Është vërtet bekim nga Zoti dhe një gjë e jashtëzakonshme që fëmijët të merren me sport dhe me sa më shumë aktivitete ekstrakurrikulare në mënyrë që të largohen kotësive që na rrethojnë në shekullin e 21-të. Jemi dakord, profesor? Po, po. Kështu që ju inkurajoj prindrit jo vetëm në taekwondo, por në çdo lloj sporti deri te shau ti dërgoni fëmijët të merren, se është më mirë se sa të merren me gjërat që merren në të vërtetë. Pa gjën kon kot. Sporti ka qenë dhe duhet gjithmonë ushqimi më i mirë për trupin dhe për mendjen. Apo jo, profesor? Po, po. Çajot. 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 I përshëndesim dhe i përcjellim me i dorë turgjitit e jashtëzakonshme grupin e taekwondos. Shumë faleminderit. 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 Dini, kur i them faleminderit, lëvizni tash se s'kemi kohë. Faleminderit. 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 Qajot, pra? Për para se të largohemi, e dini vetë ju që do ndodhi? Grida. Qajot. Ka, Vanoz. Një sol minor, Alex. Vetëm një herë mis të quaj kudo e dim edhe ne nuk është kompliment po që e vërtet ty s'do kush të ndëron ty s'do kush të dëshiro vetëm 5 zhëbim 5 minuta me gridën. Po sa? Zelas prezantimin. Ta marrim me kujt jemi 47 minuta, të ulemi, të bëjmë intervistën, ti them me që dua dhe ti iki. Më një 2 orë. Jo, po 6 orë. Çi 2 orë, 2 orë, s'do bëjmë film. Një intervistë, ti them me që dua, ti këndoj në këngë të fundit, po më deshim mbrapsh, okay, po s'më deshi. Gati, 47 minuta. 1 2 3. Vetëm 47 minuta. Dhe jo më shumë. Plotso ma dëshirëm, se më nëzore shkumë. Vetëm 27 minuta, o grita jonë. Plotso ma dëshirëm, të vish në emision. Faleminderit, grida për vëmendjen, faleminderit gjithë qytetarëve për vëmendjen. Kjo ishte Albano Show për sonte. Ju faleminderoj me shpirt, Zoti ju bekoft. Natë mirë dhe miru pafshim.
Thank you.